Ja sam Ilić Tatjana, predsjednik zadruge Eva, radim u ovoj fabrici i zadovoljna sam ovim poslom. Un quhem Tune Gjergje, jam kryetarja shoqatjes Indira, pra jam punëtore edhe në fabrikën Eva. Ja sam Nevenka Šarković, članica kooperative Eva. Un jam Regina, punojnë fabrike Neva. Radimo u ovoj fabrici, radimo preradu svinjskog mesa. Kam firmen edhe në shpi, punojnë vish me meso svinje. Our is a project funded by the European Union, which main aim is to develop and support the pork meat supply chain in Western Kosovo. Our is basically a rural development project, but is also much more, since it is about economic empowerment of women, especially women living in rural part of this country. This is also about cooperation and dialogue between Serbian and Albanian communities. We provided our advice on areas to focus, communities that need to be contacted, how the potential the expected results of this project could then be successfully delivered, and the sustainability of the project can be ensured after they finish with the implementation. To je bio klanica, tu su klali stoke, svinje, a sad hvala Bogu, zahvaljujući RTM-a, ovaj kraj ima svoju klanicu, tamo može do 500 kila da se kolje svaka stoka. Za uzgaj svinja to kod kuće jeste bilo mnogo teže. Nismo imali ni svoju štalu odgovarajuću, nismo imali vodu, struju, dovoljno novca, žene nisu imali da prošire to, da to bude, da izgleda na to jednu malo veću farmu nego što smo imali. Štala je bila porušena, sve je bilo porušeno. Farmu svinja nismo mogli ni da držimo. Držali smo samo po dve svinje za nas, za zimu, u ovoj staroj štali. Në fillim e kem pas veç një bashkëpunim, veç që shme thonë, kem ardhme, bisedume, pini kafe, edhe që shme thonë një farë fjallë, sërbe dhe shqiptarë, që të kem një bashkëpunim të mirë. Mi smo bili Indira udruženje, dosta nam je tih ručnih radova, bilo je nešto, pleli smo, družili smo se. Došli smo do ideje, ajde da otvorimo fabriku za preradu mesa, svinjskog mesa. Po njerë në fillim, kërë kem full në, këti dje si ka dalë për i nesh, nështë ta kanë marë si me shaka, kanë thënë, oj, kjo punë e grave, që është mujnë gratë me arritë të kjo, ka që madhe të një fabrikë. Prvo smo napravili objekat gde bi klali svinje tu klanicu. I posle RTM nije pomogao, šta li su oni napravili. Evo ja gde sam držala moje svinje, vidite i sami, u teškim uslovima. I kad me uj mrena, još čim sad mujim, mislije sam toga, kad... A tërës kem pas uj, u kem si dve sand, ta sajer kan e tje pin, kan ujt, u shimin. Tu su četiri žene koje rade, trenutno. 12 žena, sve imamo štale, kući. Uzgajamo svinje. Naše svinje se kolju ovde u fabrici. Imamo i dva kasapina koji rade. Isto je to multijetničko. Imam neku sigurnost. Imam dvoje dece koje treba da školujem. Drugačije je kad imaš farmu, ideš svaki dan na posao, čekaš platu, malo te ne čekaš prvi. Drugačije je, puno sigurnije se osjećam. Došli su nam profesori iz Univerziteta Modene, tamo veterinari, to znači kao doktori. I onda objasnili smo žene kako se drži čistoća, kako se drži svinja, kako treba da se porasti, gde one mora da obrati pažnje na te stvari. Po, agencija ka mor pjesë aktive, në trajnime dhe në përfitimin apo ndihmesën në ordhen ekspertëve ndërkombëtarë. Dhe ekspertët që kanë ardhur në Kosovë i kena ndërlidhë direkt me RTM-in. Disa trajnime janë bënë, do me thonë, për një fushën e prodhëmtarisë. Dhe kena marrë pjesë edhe neve si autoritet. Jena prezentu, kena ndihmu, kena përkrahë në fushat. Neve në Kosovë kemi mbi 24 thërtore të licencuara,
Mirë po, thërturet licencuara për prodhimin e derave, therin e derave, nuk ka pas. Është hera parë se ekziston ose krijohet një thërture në Kosovë. The great thing is that it was a dare idea 4 years ago. Now it is working. The main point is to do as much as we can to get some kind of stability in the production, in the sales, and of course to involve as much people as is possible in the cooperation with this group of women. Jemi furnizu nëpërmes shitoreve. Tash furnizohemi prej fabrikës këtu që është e hapur në Videj, fabrikës Eva. Kam qenë prezente edhe vetë aty. Është fabrikë mjaft nivel të lartë. Unë jam shumë e kënaqshme me produktin e tyre, me mishin. Sidomos edhe mosafirët e mi janë shumë të kënaqshëm dhe prej kësaj fabrike furnizohemi tash tutje. So with this they help the economy. They help create jobs, which is obviously a priority everywhere, not just in this region, but in the whole of Balkans. Pravimo kobasice, sudžuk, dimimo dimljeno meso, kulen. Ja se nadam da ćemo još proizvode da proširimo. Trenutno su nam te mogućnosti sada da to radimo. Tu kam knaqësin. Na 4 punëtorë që punojmë. Nuk kenim veten si shoqe, po si motra. Atër për atë arsye edhe bashkëpunimi i mirë, edhe shpresoj edhe në të ardhmen komo kon edhe më mirë. Iz dana u dan sve bolje. Osjećamo se sve bolje, sve smo jače, imamo još više ideja, još nam se vrte projekti u glavu kako da se proširimo, kako da idemo dalje, da ne stanemo tu gde jesmo. Spor jam e kënaqshme. Punën se e bëjmë së bashku, organizimin se e bëjmë, fjallët se flasëm njëna me tjetër, komunikimin e kena shumë të mirë, si serbë e si shqiptare. Bližili smo se skroz, znači jedna duša i jedna fabrika. Želja mi je da sve žene, sve na Kosovu, da se ugledaju na nas, da šire, da otvaraju svoja radna mesta, da rade za sebe, da se ekonomski osnaže, bit će jače i bit će im mnogo lakše da žive na ovim prostorima.